Dy palë të fort janë kulla. Unë kujtova se ishte një grup, po ti më thejoar janë kujdes mos unë gatro. Arrestimi që është bërë sot dhe Ledio ka dje. Kjo që kemi dhe pamjet me këta të Reneas. Ja shikoje. Për gjithë ju që dje ka që kjo Reneas apo sot? Ja shikoni, është si film. Që e zëri Ledio? Policia, Vargas! Vargas, still! Vargas! Vargas! Kjo pistoletë me këtë ngjyrën kështu si e verë që ishte kulla, se ti edhe njeri, ti e specialist i armëve. Pistoletë, janë njerëz pasionuar me armët, vjen pistoletë. Me atë ngjyrë? Po. Është personalizuar ajo? Është e personalizuar? Po, e personalizuar. Besoj që ka qenë në i Glock në një nga këto armët e rrallë. Këshim pa ndonjëherë kështu? Po ka, s'ka sa dush. Interesante. Në fakt ti mban gjithë ditën armën në dorë dhe s'ke parë ndonjëherë kështu. O kulla, jemi më afër Bashkimit Evropian apo jo? Shiko, këto për shumë tani ikin në Bruxelles të gjitha, thonë ata të komisionit, ja, kapituj po hapen, Shqipëria është duke punuar, apo jo? Se ka një përshkrim çdo ngjarje. Ta përshkruajmë këtë ngjarje apo? Patjetër, unë këtë e bëra thjesht si hyrje, një fjali ishte, mos më zgjidh. Në atë tavolinë, është një drek. Në gjithë Larzit. Në gjithë Larzit. Është një dje dhe Partia në Tiranë ka qenë një grup nga policia italiane, nivelet larta, të cilët kam pas objektiv që të arrestohet një ky me mbiemrin Plaku nga zona e Shijakut. Po si po emrin Adim? Xhevdet Plaku, po ka pas disa emra, domethënë. Se tash këta njerëz që kanë kaluar shumë vite në burgje kërkime të tjera kanë ashtu. Ky ka ikur nga burgu në muajin janar të këtij viti. Është larguar në Shqipëri dhe për ata ka qenë një nga top të kërkuarit. Është aratisur nga burgu i Ankonas. Po, dhe ka ardhur në Shqipëri. Dhe këtu ka qenë personazh dhe për ngjarje të tjera ndër vite. Madje del tek ato përgjimet e famshme të SKS-s që ishte përgatitur një kurth që ndërkohë që ndalonte policia kurtike ti bëj një goditje sepse ka qenë hasmëri me një familje tjetër nga zona e Shijakut, por këto janë detaje që i japin ato ngjyrat ashtu dhe ata kanë qenë në ndjekje të këtij njeriu dhe kanë shkuar që ta arrestojnë. Rastësisht në atë tavolinë janë edhe 3 të tjerë, cilët kanë qenë për hesapet të tyre, që s'kanë lidhje 2 nga Përmeti dhe 1 nga Shkodra, që kanë qenë për hesapet e tyre, domethënë. Po që s'kanë qenë plan një operacioni, cilët kanë qenë duke drekuar dhe në atë rast policia ka ndaluar dhe ata, i ka çu mburgje dhe ata, domethënë, dhe ata kanë ngarkesat e tyre. Dhe po Xhevdet Plaku, që ishte kryesori për këtë histori, për çfarë bë kjo operacion për ta kapur? Domethënë thjesht sepse ishte i kërkuar apo jo? Sepse në Itali ai ka dënime, ka ikur nga burgu, ka pasur në të kaluarën hetime dënime për drogë, grup kriminal e tjerë dhe konsiderohej si një nga më të kërkuarit nga drejtësia italiane, e cila kishte ardhur bashkëpunim me policinë shqiptare, ka shku ta kapi. Dhe ata kanë qenë duke drekuar, kanë qenë kështu fare rehat, siç i petë. Po ndërkohë kanë qenë në ndjekje apo jo, përdesë ka vajtë Renea atje. Ky ka qenë në ndjekje me sa duket Xhevdet Plaku nga policia kriminale, ka shkuar Renea dhe i ka kap. Ndërkohë ka kap dhe këta tjerë që s'kishin lidhje. Po ky është operacioni i Spakut? Jo, ky është i policisë. Nuk ka lidhje Spaku. Jo, s'ka lidhje Spaku. Dakor. Ky është i policisë dhe prokurorisë. Ndërkohë, unë mund të them se unë sot për shembull isha në Durrës me prindërit e mi për drek. Dhe gjëja që shef rrugëve të Durrësit shef shumë prezencë policie këto ditë. Dhe mu më çudit se ajo zona e Gjergj Laxhit është një zonë që aty ke vetëm një hyrje dalje, nuk është se ke ashtu. Mu më çudit që ta njerëz kanë qenë kërkim dhe kanë ndëgjur kaq serbes domethënë, dhe ndërkohë që policia nuk është lodh shumë për t'i kapur. Dhe i ka kapur dhe sigurisht që është një statistikë si çuti. Është statistikë për Bashkimin Evropian. Po, por nga ana tjetër statistikë, po është edhe një rezultante e asaj që se ti përmend e kapitujt. Te kapitujt kjo thuhet çan kur flitet për policinë për këtë. Pikërisht pra. Që bashkëpunimi policor do jetë gjithmonë i përbashkët. Pra grupet do goditen bashkë, hetimi do jetë i përbashkët e tjerë.
Dhe ke si rezultat të. Sigurisht që këta e kanë marrë, kanë shfaqur në media, policia e tjerë kanë filmuar gjithë operacionin. Pikërisht pra. Sepse operacioni ka qenë i komanduar dhe kanë sot për shembull paradite mos gaboj nga ora 10-11, ka pas dhe një takim në drejtorinë e përgjithshme të policisë të këtyre përfaqësuesve të policisë italiane me drejtorin e përgjithshëm me këta të policisë shqiptare, pikërisht për shkak të këtij operacioni që konsiderohet shumë i suksesshëm. Po. Ndërkohë, ky operacion Ndërkohë ai një ditë më parë me Spakun nuk ka lidhje me këtë. Qëse mbaruam me këtë mund, kalojmë te ai tjetri, sepse unë kurse marrë shumë ato kronikat e zeza. S'ka që ashtu, këta tani i marrin, i çojnë burg, i komunikojnë në Shqipëri. Po, Shqipëri, ai ekstradohet për në Itali. Qofse ka akuza tjera për Shqipëri, se këtyre do i shtohen këto akuza tjera, jo mbajtje pa leje, këto çaja, edhe pastaj do vijohet pjesa gjyqësore tash, domethënë, nga pikpamja policore kanë mbaruar punë, tash shkojnë në pikpamje gjyqësore. Sigurisht këtu është rezultati i policisë, i prokurorisë e tjerë dhe nuk kuptosh, por edhe mbi gjitha i bashkëpunimit me policitë e huaja, në rastin konkret policia italiane që ka shumë vite që është prezent Shqipëri. Se edhe ky ka qenë bashkëpunim me italianët. Po sigurisht se ky ishte kërkuar në Itali. Qartë. Ka ikur nga burgu. Po nuk ka lidhje me zgjedhjet këtu, nuk është se kanë dyshim me zgjedhjet. Fakti që u ka pas zgjedhjeve, se prandaj kanë As ka lidhje fare që është. Zero. Kjo është lidhje me 11 maj. Ata kanë ardhur dhe kanë pas përgjuar, ka ardhur policia italiane. Madje mbrëm kanë qenë për darkë diku këtu ata te këta italianët, diku te rruga e Kavajës, një restorant atje, dhe kanë qenë normal, domethënë, kanë ardhur, kanë qenë në ndjekje të personazhit, si duket italianët. O kanë pas në informator ose telefonat dhe kanë shkuar. Ka niveli janë italianë që kanë ardhur. Nivele lartë. Të kujt? Të policisë, të policisë kriminale. Jo, të policisë. Edhe ata i donë kofenë shtypë me Dumanin? Ata janë tjerë. Ata janë tjerë, nuk janë këta. Ajo është prokuroria antimafie e Barit dhe prokuroria antimafie qendrore dhe drejtoria e investigimit antimafie, që janë tre gjëra, DDA-ja, DIA. Pra nuk kanë absolutisht lidhje me njëra tjetrën. Kjo që pamni tani, me këtë zotin me Xhevdet Plagun, me atë që ka ndodhur para 2 ditësh. Jo, e vetmja gjë që ka lidhje është prezenca e lartë policore në qarkun e Durrësit, se bëjmë fjalë tu për zonën e Shijakut, të Gjerit Laxhit e tjerë. Dhe ajo gjë që më çuditë është që këta njerëz e kanë ditur që ka prezencë lartë policore të tjerë dhe rrinin serbes. Po mbase se kanë ditur, apo ti thua kur shohin në rrugë policë. Se kanë ditur tash. Apo dallohet. Gjithë media atë kishte policia në Durrës arrestimet, është se ki parasysh që kur shkojnë dhe arrestojnë 25-30 veta në Durrës, nuk është se shkojnë me kështu, shkojnë me mjete policore, me forca speciale etj, normal. Ka qenë BKH-ja, ka qenë Spaku, ka qenë policia, ka qenë Renea, ka qenë FNSH, gjithë shërbimet e shtetit. Kalojmë pak te poja i famshëm. Këtë pojën që kam gjuar para të parë vetëm nga goja e Saliu dikur, sepse pastaj më vonë filluan ta përmendin të gjithë mediat e të gjitha këto. Ore, mund na thua ç'është poja, valla, shumë njerëz sot, madje edhe njerëz punon në media që nuk merren me kronikën e zezë, më thoshin, ore, çdo më thon poja. Ka emrin poja ky? Atëherë tash si është historia? Ke durim. Po, sigurisht. Vetëm për këtë jam të ty. Atëherë njerëzit mbushin gojën shpesh me gjëra që as i dinë dhe as i kuptojnë. Pikërisht pra. Edhe kjo është e rëndë. Ka një histori, nëse shef listën e të shpallurve dhe të arrestuarve, janë 2 mbiemra. Është ky Akil Narjaku. Akil Narjaku, po, që është arrestuar, ka qenë në arrest shtëpie, se ka qenë i arrestuar më përpara. Flasim për të grupin e madh, 50. Po, për grupin e madh, po. Është edhe ky Elvis Doçi, që është nipi. Ervis apo Elvis? Elvis Doçi. Po. Që është nipi që s'ka lidhje fare me Elvis Doçin e vrarë para 13 vitësh në Tiranë. A është njëjti emër? Po është emër mbi emër rastësisht, po s'ka lidhje fare me atë. Dhe ky është djali i motrës së këtij Troplinit. Xhevdet Troplinit. Xhevdet Troplinit, që Xhevdet e ka ky? Po, Xhevdet Troplinit, që ka emrin që e thrasin poja që në fëmëri, unë nuk e di pse. Po cilat janë 2 familje nga zona e Shkodraut. Ai ka thënë, ai thosh gjithmonë po, prandaj. Po pritet. Ai thrasin poja. Po tash do të them, ka një histori shumë interesante. Janë 2 familje, ai është një biznesmen i vjetër në atë zonë, se është edhe mosh, është një 60 disa vjeç, mos po bëj. Janë 2 familje nga zona e Shkozetit, të cilat i lidh një ngjarje e ndodhur në vitin 1986 në Durrës. Në mos gaboj, nga janari ose nga shkurti 86-s në qeveria e Ramizalis, vari në mes të Shkozetit, më kujtohet ajo ngjarje se ajo ka qenë një kohë që unë shkoja nga Shijaku me autobus çdo ditë në Durrës, që shkoja te ekipi i lokomotivës që stërvitesha si peshngritës, dhe i zbrisnin njerëzit me autobus, nga autobusin, këmbë që t'i shikonin kështu këta, dhe ishin 2 të pushkatuar, me nga një plumë kokë, edhe një i varur. I varuri ka qenë... Ka qenë e Fierit më burr? Fieri është tjetër kjo, është e fundit, unë po them 86 në Durrës. Te para 90-s, dakor. Në vitin 1986 në Durrës. Dhe i varuri ishte Sabri Narjaku,
ose në atë kohë e quanin Biu i Zadës, që në atë kohë ishte arrestuar për kriminalitet. Biu i? Zadës, Zadja ishte nëna e vetë. Pra Gjyshe e këtij djalit që është arrestuar tani. Dhe kishte, si më thënë, i njohuri i zonës në aty. Në kratë djathtë ishte një djalosh me muskujt, më kujtohet si tani aty, me një plumë kokë, me kokën kështu anash, ka qenë Fatmir Troplini, vllai i këtij Troplinit i Pojës. I Pojës. Po, dhe daja i këtij Elvisit, që po themi. Pra, këto dy familje janë të lidhura në fatkesi, përveç që kanë qenë fqinje etj, që para 40 vjetësh. Po. Pra, ka një histori. Prandaj them që njerëzit mbushin gojën me gjëra që si kuptojnë. Dhe kjo misi e tyre familjare që niset nga kjo tragjedi që dy familjet kanë kaluar nga... Pra, midis familjes së Pojës, midis familjes Troplinit dhe familjes Narjaku. Narjaku, po. Ka një... Narjaku ishte një nga këta që u kap sot tu. Jo. Ishte... Ma përmënde? Jo, ajo u kap me operacione... Me operacione, po. Po, ishte në arreshpie dhe u kap me operacione më. To janë dy familje që lidhen nga fatkesia që në atë kohë. Dhe misia e tyre ka ecur ndër vite. Që kur këta kanë qenë fëmijë dhe s'kanë qenë. Madje djali i Xhevdet Troplinit, i këtij Pojës, e ka emrin Fatmir, ka vënë emrin e vllait ai. Okej. Mir Troplini i famshëm i atyre vite. Pra, njerëzit këshilloj edhe një herë gjithë ta që flasin media për të informohen, të verifikojnë që mos son broçkulla. Po pse ça shton kjo histori që më takoi? Ja tani do të them tash. Kur flasim për këtë zotërin që ti sapo përmende, flasim për një njerëz që ka hyrë në biznes që në fillimet fare. Qartë. Dhe ti po çosh realitetin e biznesit të tyre, pra për te pjesës që ka akuzë prokuroria, policia, droga etj, që këto vinë mbrapa, ata kanë një histori biznesi ku ata janë marrë me tregti, me kafe, me sheqer dikur mos gaboj, me vezë, kanë një nga këto të prodhimit vezëve të tjerë. Janë një realitet lokal ekonomik. Jo indiferent. Po ta jeton në Durrës brenda? Jo, në Shkozet, në zonën e Shkozet. Në Shkozet, dakor. Dhe në atë zonë këta janë nga punëdhënësit më të rëndësishëm. Prandaj njerëzit i duan se kanë krijuar një familje, pra në atë zonë këta janë një realitet. Tashi, a janë realitet edhe politik, edhe kriminal, edhe ekonomik, kjo është një gjë. Apo elektoral? Edhe elektoral, se bësh automatikisht elektoral, po do vim dhe të realiteti elektoral. Po këta janë historikisht aty. Dhe këta nuk kanë dalë kur nga zona e tyre, kanë qenë gjithmonë në ato realitet. Pra ti nuk e dëgjuar kur në Tiranë. Jo, asnjëherë, po. Okej. Sepse këta kanë qenë gjithmonë vendas janë në ato zonë e vet. Tashi ç'a ndodh? Deri para 2008-s, ti nuk pa të dëgjuar kur për grupe kështu. Kemi dëgjuar gjithmonë për të fortë, emër ky, emër ai etj. Po kur për grupe kështu, pse? Sepse deri para 2008-s ne kishim një sistem zgjedhor që maksimumi në zonën e tyre mund të prodhojë një deputet. Se ishte majoritari në atë kohë. Qartë. Me sistemin proporcional të imponuar rajonal të ndarë në 12 zona, në 12 thas, këto realitete ekonomike, industriale, tregtare, kriminale po duash, kthehen dhe në realitet elektorale. Pra nuk kanë qenë këta që janë afruar partive. Janë partitë që janë afruar këtyre. Janë partitë që janë afruar këtyre. Herë njëra, herë tjetra. E kuptove fenomenin? Qartë, tani jam i qartë. Unë jam rritur në zonën e Shijakut dhe në zonën e Durrësit. Dhe prandaj po e bëjmë të bisedë sonte bashkë. Po, se ti e njeh atë zonë. Pra, çështja është që kur të themi, pra këta njerëzit kur mbushin gojën, duhet të shkojnë të lexojnë një herë historinë, çfarë janë këta njerëz, se nuk është ashtu. Dhe pastaj të japësh edhe një shpjegim gjërave që ndodhin sot. Janë rritur brezat, janë rritur fëmijët, se ky zotëria Troplini është i madh, 60 sa vjeç. Qartë. Janë rritur këta dhe natyra e biznesit dhe natyra e krimit ka ndryshuar ndër vite. Dhe aq më tepër, flasim për një zonë, siç është zona e Durrësit, e Shijakut, e Shkozetit e tjerë, që ka historikisht emigracion të madh në Itali. Qartë. Pra nuk ka qytet italisht, madh, vogël qytet e tjerë, që ti nuk ke kushëri njerëz e tjerë që janë në ato zona. Janë si porçarët me Amerikën. Qartë, me Bostoni, po. Kupton? Po jo vetëm Boston, unë për shembull kam 2 xhaxhallar, një tezë në Amerikë dhe kam gjithë fëmijët e tyre kushëri janë gjithë shtetas amerikanë. Pikërisht prandaj po them me Bostoni, se atje zona i vjen më shumë porçarë. Se porçarët e kanë kështu. Kjo zonë, Shijak, Durrës, Kavaj e tjerë, ka pafund në Itali. Dhe tani, siç kemi fenomenin e biznesit ndershëm të atyre supermarketet aty, kemi edhe këtë tjetër. Tani çështja është që në Itali funksionon ndryshe. Italia, për shkak të, megjithësot është 33 vjetori i vrasjes Falcones. 23 maj sot. Për shkak të
Sot i bie? Po, sot 33 vjetori. Është ajo që hodhën të rrugën shpërtimin në Kapaç. Me kështu me shku nga aeroporti me mina, me eksploziv. Me eksploziv, pyeta. Dhe Falcone, çfarë bëri? Ai propozoi ministri i drejtësisë asaj kohe, Martelit, me cilin u bë drejtor, sepse pati eksperiencë si prokuror në Palermo, që tha, duhet krijojmë një prokurori nacionale antimafia, një prokurori si ky Spaku Jon, dhe po ndryshe nga Spaku Jon, ata kanë edhe për çdo rajon, pra të Italisë, Italia ka shumë rajone, për çdo rajon kanë edhe nga një prokurori rajonale antimafia. Për shembull, rajoni i Pulës që kemi ne përballë, Brindisi, Bari, ka një prokurori vetëm antimafia, e cila ka një varësi, le të themi, administrative me antimafien qendrore në Rom, ka të tjerë, po është komplet autonome dhe independente. Pra këta ç'a bëjnë? Vlerësojnë fenomenin e familjeve mafioze si që janë aty për shembull në zonën e Barit e tjera ato që kanë. Fenomenin e trafikut, marrin informacione, kanë lidhur marrëveshjet që ka lidhur shteti jonë ndër vite për shembull me policinë, me prokurorinë, me Spakun në rastin konkret, por edhe kur s'ka qenë Spaku me prokurorin tjetër, dhe fillojnë shkëmbimin e dhënave. Dhe i thotë për shembull, më thuaj kush është Arjan Çani që ka shtëpi në filan vende ty është. Dhe ai ka kohë, italianët kanë dhe lek, edhe kohë dhe njerëz. Dhe bëjmë mbledhjen e informacione, ndër vite i lënë që ta bëjmë biznesin, i lënë të mbledhin lekët, i verifikojnë dhe për shembull, ky është një tim që ka filluar para 6-7 vjetësh dhe pastaj bum, i godasin. Dhe i mbledhin. Dhe kur i godasin, i kapin gjithë në thes. Dhe aty pastaj dalin, se ki parasysh, ka këta njerëz, është edhe punë dije, kupton? Ai nga njëjti telefon, me njëjtin telefon flet me tjemën, flet me tjadin, flet me dashurën, flet me Nuk ruhen, thua ti. Po, ke shumë për shembull. Ti po të shohësh këto historitë e përgjime ndër vite grupeve kriminale. Para ti kupton që këta kanë shkuar gjithë për shkak të telefonave. Edhe para se të ekzistonte Sky CC. Se në kulturë kjo e jona. Qartë. Dhe çështja është që ky është kthyr fenomen masiv. Dhe ka prodhuar sot që flasim, për shkak edhe të historisë Amerikës Jugut e tjerë, dhe një aktivitet që nuk bëhet fare në Shqipëri, që bëhet jashtë, në Itali, në Holland, Francë, në Spanjë e tjerë. Ka prodhuar sasi të mëdha keshi, leku, dhe ka prodhuar dhe rënien e çmimit të kokainës në tregun evropian. Sot kokaina kushton më pak se heroina. Dikur heroina ka qenë droga e të varfërve, kokaina ishte droga e të pasurve se kushtonte shumë më shumë për ta bërë. Sot me shumicë kokaina, për shembull, në Hollandë. Ka rënë çmimi fare. Ka shku diku te 15, 16 të tjerë, ndërkohë që heroina është diku te 25-30, dhe dikur ka qenë kundërta, ka qenë kokaina 50-60, dhe këta kanë rënuar edhe tregun, kanë destabilizuar të gjithë tregun nëpër rajon. Që domethënë kanë prish disa interesa, thua ti. Shumë, jo disa. Po në gjithë Evropën, dhe janë kthyer në një problem. E dëgjove atë të Venezuelës? Kjo është la mafia albaneze. Sepse janë kthyer në një problem, mos harroj. Duhet na rrezojnë. Mos harroj që 3 vjet më përpara ishin shqiptarët që u përzihen në tentativën për grushtetin në Ekuador, dhe ndërhyri ushtria amerikane dhe CIA për ta shmangur grushtin e shtetit nga një nga kartelet. Pra, çështja është që ne të vegjël jemi kthyer në një fenomen global. Dhe ky fenomen global nuk mund mos ketë asgjë tjetër përveç se një përgjigje globale. Dhe duke qenë që ne jemi një vend i vogël, në fund fare këta bëjnë ç'a bëjnë, shkojnë bëjnë punët e tyre nëpër Evropë e tjerë, mbledhin sasinë e lekut dhe vinë këtu. Dhe këtu ç'a do bëjmë? Ato që bëjmë ne gjithë shqiptarët.
Unë besoj që ata e njohin kuzhinën. Kush e shkruan këtë? Unë këtë ai shoku jonë. Cili? Genci. Apo jo? Spektash ishte i madh. E okulla. Unë besoj që ata e njohin kuzhinën italiane më mirë se unë e se ti, se kanë kaluar shumë vite në përburqet italiane dhe kanë qenë detyruar të ushqen. Po hani krudo, më thamë. Po, shumë mirë, vëndet mirë. Dgjoj, okulla, ndërkohë vjen një mesazh, por nuk do ta them emrin, se po e thash pastaj duke si kështu, duke si masturbim. Sikur ne masturbohem, domethënë kuptimin sikur po. Dhe më vjen mesazh thotë deri tani po bëni shpjegim më serioz që është bërë deri më sot në media për këto emra dhe fenomene thotë. Dhe mënyra stili dhe ritmi është komplet ndryshe nga të tjerët. Në një miku jot më vjen ky mesazh. Po nuk po e them mirë. Përpiqemi të bëjmë më të mirë. Mita të kullaj, një detaj të vogël ndoshta publiku është kurios, është thjesht kuriozitet e gjitha kjo. Se për publik shumë të gjerë, këto gjëra janë të panjohura, janë mbeten si filma, si gjithë filma. Por e kulla, të kalojmë të ajo antimafia, se ata 52 veta. Si ka mundësi që u kapën, sa u kapën nga ata? Nga 52 që ishin me urdhër arrest, u kapën një 39 duket? Një 39 duket. Bukur. Pjesa tjetër, po dëgjosh mediat, lart e poshtë, mediat ndryshme domethënë, dhe portale, shkruajnë që për shembull nuk është kapur ky që prezanton të jetë koka e grupit. Visi i Pojës. Ky zotëria Doçi Vis Doçi quhet. Është larguar nga Shqipëria javë përpara, sepse me sa duket ai e ka ndjerë që ka qenë në interesin e tij që të mos merrej me zgjedhjet. Pra është lajmëruar. Jo, është larguar javë përpara se ka qenë në interesin e tij mos merrej me zgjedhjet që mos i faturoheshin zgjedhjet. Se më bërë të mënçur dhe këta, se din që kur mbarojnë zgjedhjet, pastaj shkojnë merren me këta. Dhe, por ndoshta kanë pas edhe informacionet që kanë ardhur nga Italia në shkurt që janë goditur këta pjesa tjetër në Itali, sepse, shiko, ky nuk është një operacion që ka ndodhur në një ditë. Qartë. Ka filluar vjet. Ja, ata ka kohë që po jetojnë. Një pjesë është goditur vjet, kanë 2 vjet që janë në hetim përgjithësim etj. Një pjesë është goditur vjet. Po ata italianët nga ishin, se ka pas italianë brenda apo jo, që janë arrestuar. Sigurisht janë aty nga zona nga jugu. Puljas aty, sepse është prokuroria DDA-ja e Barit, domethënë. Që është zonë shumë e bukur dhe është shumë brenda logjikës që ai zotëria ketë pas informacion më përpara që janë goditur ata në Itali dhe që ka kuptuar që sepse ka qenë dhe emri i tij në dosje që është koha për të lëvizur. Po ti këtë e ke thjesht hipotezë, nuk është se ke jo, po të kisha informacion sigurisht. Nuk ke info, e ke hipotezë që mund të jetë larguar përpara. Hipotezë. Un kam info që s'ka qenë, për shembull në Durrës, mua edhe sot më tha njerëz se kishte javë që s'ka qenë në Shqipëri. Fare, domethënë që po sigurisht që rezulton ato të kufirit, domethënë të dhënat e kufirit kur është larguar dhe ku është larguar, besoj. Më nuk ka dalë ky lajm. Po ka policia, shiko, Spaku është treguar shumë profesional të rast, ka dhënë shumë pak informacion publik në raport me këtë ngjarje. Po pse pas zgjedhjeve kullaj? Nuk po them për të fundit, se të fundit ti eliminove, do nuk ka lidhje me zgjedhjet. Po ajo e para. Atëherë të vim tani. Shiko. Rezultati i Durrësit është sa çka qenë 2021, +2. +2. Po, për janë pak +2. Po sa çka qenë? Po jo, pra nuk kanë qenë këta. Tani +2 ka qenë në 2021 tash. +2. +2 për PS-n. Ka qenë 2021 +2. Po, +2 për PS-n. Nuk kuptova ndjes. Edhe në 2017, pra është një rezultat i vazhdueshëm, sepse Durrësi është një qark i madh i gjerë. Këta janë faktorë vetëm në një zonë aty, mund të themi. Pra, që të thuash, se do shumë fantazi kjo punë, që prokuroria antimafia e Italisë vjen dhe i bën fasadën qeverisë shqiptare dhe Edi Ramos në konferencë për shtypje me Spakun ton, i bit kesh një fantazi të shfrenuar, sepse prokuroria antimafia nuk i bën fasada qeverisë italiane, shkon e arreston ministrat kur kanë fakte dhe kur kanë gjëra. Kanë bërë gjithmonë më shumë ka pas goditje dhe kjo është arsye pse është një nga institucionet më serioze të Italisë, se Italia ka 2 institucione super serioze, ka prokurorinë antimafia, ka dhe shërbimet, sepse janë komplet të pavarur dhe komplet autonom veprimet e tyre. Tani të thuash që prokuroria antimafia u përdor, nuk e tham të. Po atëherë që do të thotë kjo mohabet? Është bërë, është përgatitur me terezi, me qetësi, me profesionalizëm, është goditur një herë vjetë kur u kapën ato 3 milion e famshëm, është bërë në shkurt atje dhe ka vazhduar këtë tanë. Sepse ne ka gjëra që s'na i thonë, për shembull, unë në mediat italiane për këtë operacion kam zbuluar që ka 3 të penduar. Nga Shqipëria ne dim që është një, që është ky Dumani i famshëm. Kush janë 2 të penduarit e tjerë? Shqiptar.
Se dita që do shohim qa janë këta dy të penduarit e tjerë. E janë shqiptarë. Do thot kanë treguar, kanë folur për Sigurisht këtë. pra kanë bashkëpunu me autoritetet atje dhe këtu. Pra çështja është që ka një grup të përbashkët hetimor, që është SPAK-u me prokurorinë antimafia, që kanë vepruar si një trup e vetme. Dhe kanë dhënë këtë rezultat. Tani, mua më vjen çudi se si mundet, sepse ka një problem që këtu tek ne nuk është se bën veprimtari investigative vetëm antimafia italiane. Këtu bën DEA, bën dhe policitë e tjera, gjithmonë bashkëpunim me këto institucionet tona. Dhe ç'a ndodhi për shembull, se janë me radhë. Të hënën ministri i Drejtësisë Ulsi Manja bën atë takimin me dy prokurorë. Sa po do të pyesja për këtë pra? Bën atë takim me dy prokurorë. Me Dumanin dhe me prokurorin e përgjithshëm, Olsian Çelën. Dhe aty përplasen Manja thot ato të vetët dhe Dumani thot ato të vetët. Dhe Dumani në pikën e tretë të veprimtarisë prokurorisë thot edhe besimi publik, pra dhe pritshmëria për besimin publik të SPAK-ut. Pra që është një gjuhë e drunjtë. Pra për të thënë, ju vazhdoni jetën politike, por ne kemi punën tonë. Kemi agjendën tonë. Pra, kemi agjendën tonë. Në anën tjetër, të nesërmen, ndodhin dy ngjarje. Shqipëria në Bruxelles që shkon dhe hap kapitujt e tjerë, dhe kapitujt kanë të bëjnë me transparencën, me korrupsionin, me gjithë to, që janë kapitujt e negociatave në Bashkimin Evropian, dhe ishte niveli më i lartë i Shqipërisë nga ana e qeverisë, me kryeministrin ata ministrat që ishin, dhe DEA nga ambasada amerikane e Tiranë bën një gjë që se ka bërë më para, bën një deklaratë, thotë Gjithë ata që kanë informacione për drogë të marrin veprimtaria jonë është lufta kundra drogës e tjerë, dhe të marrin telefon. Por tani kur po ndodh? Që domethënë ne nuk kemi besim te institucionet në Shqipëri. Jo, që do të thotë që ne kemi prioritet këtë gjë këtu. Po, që nuk kemi besim, pra po i themi publikut na informoni. Pra, unë çfarë kuptoj prit çan, prit. Apo se kupton kështu. Se sa po e the publikun, Dumani tha publiku, po pra. Edhe DEA ambasada amerikane tha publiku gjithë. Pikërisht pra. Prit tani vim tek tjetër, se do t'i kapim gjërat me detaje. Pastaj njerëzit të bëjnë analizën e vet. Dhe ndodh operacioni. Tani kur ndodh operacioni, ka një detaj që ky operacion u mor vesh më përpara nga mediat në Itali sesa mediat në Shqipëri. Sepse në Shqipëri, për të ardhur tek ajo pikat dekonspirimi i operacionit që thuti, është bërë kujdes që të mos kishte asnjë lloj forme dekonspirimi të këtij operacioni dhe goditja, pra informacionet kanë filluar të jepen kur ishte arritur që të arrestohej shumica e atyre njerëzve. Por, edhe në këtë moment që flasim, për shkak se atë e tha Dumani në konferencë për shtyp, bashkë me të prokurorin tjetër, kjo veprimtari investigative hetuese pra vazhdon, që të letë nuk kuptojmë që do kemi goditje të tjera, po në bazën e kësaj logjike, dhe ata nuk japin më shumë informacion, sepse ne mund të kemi surpriza tjera këto ditë. Do kemi tjera? Pra, të kuptoju nga konferenca për shtyp. Tani, unë e kuptoj që opozita është në halë se ka humbë zgjedhjet. Por, SPAK-u opozitës i ka bërë 2 ndere të jashtëzakonshme këto zgjedhje. 2 muaj përpara zgjedhjeve i godet kryetari i Bashkisë së Tiranës dhe mbyll në burg. Jo 2 muaj, na shkurti. 3 muaj? Okej. Asnjë fjalë e mirë nga opozita për SPAK-un. Një javë pas zgjedhjeve, që i shkon në muzikën që do të dëgjojë opozita sot që bandat kanë manipuluar zgjedhjet e tjera, SPAK-u godet një grup me pretendime shumë të larta e tjera, dhe prapë opozita nuk thot asnjë fjalë mirë për SPAK-un, edhe për prokurorinë antimafia, sepse është operacioni i përbashkët. Duhet ta thotë, po pse duhet presim, pse do kemi këtë brishmëri nga opozita? Sepse politika duhet kuptoj që në këtë vend pas ka institucione që bëjnë punën e vet. Mira keq është historinë vete, po pas ka institucione, pra sepse është një muzikë që bën përveshjen e tyre. Sa ata po akuzojnë, Berisha dhe jo vetëm Berisha e tjerë, që këto zgjedhje i kanë humbur sepse ka qenë prezenca e tashu quajturave banda. Pra e mbushin gojë me fjalën, droga, krimi, droga e tjerë. Tani bëhet një goditje nga prokuroria e posaçme me prokurorinë antimafia, e cila shkon sipas gjuhës që i pëlqen aty. U bë pas zgjedhjeve. Kjo punë ka pak rëndësi. Qarkun e Durrësit, po kaq do dilni zgjedhjet. Çështja është që atyre i shkon pikërisht në linjën që atyre i duhet, dhe ata në vend që ta mbështesin, ne godasin
prokurorinë speciale, e cila në këtë moment, me punën që po bën, i ka përballë edhe ata që janë pushtet, edhe ata që janë në opozit. Vetëm se atyre që janë në opozit, i leverdis kjo goditje. Atyre që janë pushtet, i leverdis më pak. Unë jam naiv që mendoj se këto që po goditën tani janë komplet në favor të Ramsit? Nëse ti mendon që Rama që nga kaq i fortë, sa arrin të manipuloj prokurorinë antimafia italiane, po të them je gabim ti dhe çdo kush tjetër, se prokurorinë antimafia italiane nuk e manipulon dot Meloni. Edhe Mattarella. Nuk thash të. Po kjo është pra se kjo mua më duket më shumë në favor të Edi Ramës, kjo që po me Spakur. Nuk është në favor. Ky është një operacion i bërë në bashkëpunim, në një hetim të përbashkët nga prokuroria antimafia dhe e zëm në një moment caktuar sepse Edi Rama arrika të manipuloka Altin Dumanin dhe të tjerët. Nuk e thash të gjë. Nuk do guxoja ta thoshte se nuk kam asnjë provë. Atëherë unë thjesht ngre pyetje, mendoj që është favor të Ramës. Si ishte në favor të Ramës dhe burgosi Arion Veliet. Jo, prit tash. Rezultati e tregoi. Jo. Nuk e doli më shumë në Tiranë, po patjetër. Kulla, sepse nuk kemi ka marrë më pak vota në Tiranë. Ka marrë më pak vota në Tiranë, për shkak siç ka marrë më pak vota në nivel republike Partia Socialiste se 2021. Ka marrë pak vota në Tiranë. Më pak ka marrë. Ka marrë më shumë deputet, një deputet më shumë, sepse këta ishin të përçarë djathët dhe i kanë humbur deputetet shko shifrat. Okej, pa hyrë të kjo, dëgjoj Kulla, sepse duhet kaloj me qëra fjarat e Arion Velia, qofse më lejon. Po pa tjetër. Si sekuestruan shpinë, 3 ditë më parë më duket apo jo, o 2 o 3 ditë më parë, se tani këto datat në janë bërë lëmsh. Ledjo, më vinë mesazhe vlla, si kosa burë Kulla, njerëzit kanë perceptim me tyre për gjëra dhe për ata që shohim për shkak është e kot që të ashtu. Sigurisht. Dhe kjo po bëjmë tani fatikisht nuk ka asnjë vlerë që unë tani të sqaroj. Njerëz që shkret më çon mesazhe më thon Çani, je hakuar vlla, të janë futur lojra. Dëgjon o Ledjo. Po. Mendojnë që jemi hakuar, neve na kanë futur lojra, nuk e dinë që ti atë lojën e futet vetë për të bërë ngjashmërimin midis asaj loje dhe asaj që ndodhi në gjinën e Larzit. Një perlë papar, futet edhe një herë Ledjo, futet. Inteligjencë artificiale. Futet edhe një herë Ledjo, ama të lutem, se si quhet ajo loja më burr. Këta kujtuan se na kishin hakuar, Ledjo, ishte perle pa parë, po të lexoj mesazhet pastaj. Për të thënë se si njerëzit janë komplet në botën e tyre, vlla. Se çfarë perceptimi kanë, pra për të kuptuar kaosin, ja. Kjo është Ledjo që futi loja pak më parë, zonja zotrin. Për të parë sa janë ngjashme ishte me operacionin, miksoje Ledjo tani, miksoje. Miksoje pak të lutem, buri dy janë në ekran. Çfarë perle më. Dhe e bukur është më kanë shkuar personalitete që janë njerëz të shkolluar e të gjitha, kanë kujtuar që kjo ka qenë hakim, një perl, pra, Po duhet i falenderoj njerëzit tanë që na ndjekin që na kështu. Patjetër, ju falenderoj shumë, tout relation confondu, quhet kjo. Një keqkuptim i madh. Një keqkuptim i papar. Ledjo, po miksoj lutem, mos rritë kjo. Me qëra fjala, counter strike quhet kjo loja, që futi Ledjo. Ishte e bukur shumë. Ledjo, bëjmë një xhiro të lutem para se kalojmë tek fabula tjetër. Fabula me Arion Velin se radhe, bëjmë një xhiro te Lobby Home. Se Lobby Home na ka sjell lajme sot Ledjo. Lobby Home ku është? Ja një sekond. Po, shikoni çfarë perle. Gerondi papar. Jeni ende në kohë zonja zotrinj të përfitoni nga oferta pre-summer. Pre thuhet në anglisht pre. Para verës me thënë. Në Lobby Home, krevat duke filluar nga 149 euro, dyshek dopjo 199 euro, divan 239 euro, shezlong 125 euro, të hiqet gjithashtu zgara Weber ose Weber dhe Napoleon duke filluar nga 169 euro. Eksploroni urgjent të gjitha uljet deri në 50% në sektorin pllaka, mobilje dhe outdoor, për gjëra që vendosen jashtë, në veranë, o borë. Lobby Home, zonja zotërinj, është ndalesa juaj para verës, i papar Lobby Home. Shëmjet e Lobby Home, nxitoni tani urgjent. Tani është momenti. E di që ju më besoni gjithmonë.